Jura, me e kthy qëtash? Ups! Wow! Afert. Nuk më... Zemra imja nuk shko. Apo është e imja që po ikën më lartë. E imja po ikë i ku lartë. Funi me rëndë të shirat. Shi sa bukur. Me rëndë të shirat. Shi fetimin sa lartë. Shëndet për familjen. Atë. Për familjen dhe 2024 të me esë mbarë mirë, me pas shëndet. E imi vetëm pak shtu. E imi ashtë ajo e para. Ju dua gjithve! Hejdi, jo, së të shtë bëgë. Kësim! Shë shë si ikën e imi. Ej, shikoje ku asë. Sa bukur. Sa bukur. I ku shkoja që lartë? Shpresoj që të vini në moment që të shpirit dhe familje dhe të gëzoni si që meritoni. Jo, iku, bëtë. Shëllë në në shko këtë nga shakë. Të dua, mami, qarë një. Mami, më mëzë, gjës, familje i me më bërë ju dua. Më mëngoni. Kur të ti në njëmë tërë dhe të sa gjatë bukur. Për ju. Sa bukur. Super. I ku i tjesha i që më bjenë. Bukur në Big Brother, faleminderit Vodafone dhe Bigu. Le. Iku. Mori të plek. Ma e pak atë, se duat e një tjetë. Shqipe sa bukur duket. Qa emocion. Qa ndezë? Po iku në shpirt, minëzë edhe këto ike. Si funksionon, si bëgj? Si bëhet ti ne? Si, super! Sa lartë! Si bëhet? Sa bukur! Dukin si yje! E ke shkojnë aq lartë dhe dukin si yje! Yje, jeni në qjell tashmë! Wow! No! Sa bukur! Super bukur! Dukin si yje! Edhe unë, edhe mirë, si bëhet? Si bëhet? Jeni shumë të shira! Nuk dy ta lidhë këta. Sa bukur në qëllë, i mori era. Shqipë si duke pësa e vogla farë. Farë, tje, za shumë, sa lartë. Jo, ishtë motër. Sa lartë ka i ke imja. Shqipë ku e të imja akoma, shqipëmi. Sa lartë, më së kolla, lo së kolla. Ka i ku imja, ka lartë farë. Ka i ku lartë farë në qëllë. Më po së fryë, ala. Shqipe sa lartë ajo ti duke të cilë? Sigur? Ika është duke të parë. Të shëj se ikë. Ej, do bëjmë të tjera? Si, që ka gjithë bukë të bukë pikë. Ka prap. Ja, du me të këndër. Sa të dalja është... Ika është duke. Nëre. Jerika për ty. Të dua. Me që përshkon ka ishë lartë në qelë. Super, atë bërë dhe i tjetër. Ta bërë dhe një. Sa në qërë bukur. Shpejt edhe ka një. Shpejt. Sa ma bukur me po qëllë. Ma janë po ma në të gati. Vaj në era. Ua, sa bukur. Gjitho për uja kushtë. Për i lorin, dojen. Dhe për një person pimin shumë veçanë. Kushe ka që ka? Disa mu që ka përmë. Kushe ka që ka? Disa më që nuk e kompa edhe më ka marrë malli. Jëtë mirë, kujer. No, kjo se grisur. Jëtë mirë, dhe ma e për shpak që fakur në që? Ja, nuk e man. Nuk e man, e ma. Kjo nësë që grisur e man, thu? Wow. Êshtë tush. E më kërpo direkt, se djekë më shpejt. Wow. Ah!
se po shikoj pak, do t'u andes një sekundë. Okay. Ah, kjo u ça. Po, do ne kam. Bën edhe e çame, s'ka gjë. E çame bën. Po, bën bën se shpar mu ça mua. Mu anë. Sa e bukur ozoz. Sa lart shkojnë mërë. Ta provojmë se ndoshta dhe shkojnë edhe nëse është grisë. 20 minuta për eshe. Se vetëm një vrimë e vogël ndoshta nuk ndikon. Babi! Un shduk! Dë gjo, është bukur kur i ndizni, po një dëshirë është kuptim plot. Më besoni, kur jep një... Kjo qanë? E ta! Të janë veç për personat e dashur. Jo, unë ka ime e vogët, zemra motrës, më mungon çdo ditë o shpirt. Brrrr! Të ty zemra, unë rritë që bëfsh, 100. Këllë për fajnë, kur të të edhe kajnë që të marim në shumë në shpejtë? Në shumë? Ndoshta shef, rrës, ndoshta dhe ja del, ndoshta. Po të nëse ti e lenë në hecën. Po jepi kokë, jepi kokë. Jepi ko. A, është e qarë. Jepi ko, jepi ko. Do po një vërë. Jepi ko. Basë. Ani, hajde këtu e ngrije një, që mund edhe nëse së të ngrije, mund të bimë bishinë. Babo, për ty babo, për ty babo, më ngonë shumë. E vogla ime! Lëshoj e Roz, lëshoj e lartë, lëshoj e më lartë, lëshoj e lartë. Lëshoj e jo, nuk kam. Shkon lartë, shkon lartë, shkon lartë. Po le se ikën, shkon lartë. Jo, nuk ikën se ka marrë shumë ajo. Hajde këtu lel, hajde ta lagim me ujë. Ja, hajde ta lagim si egla. Si ikën, a? Na, më këtu, tjesht jeli mu ujë, hajde këtu lel, tje dhuj me dorë. Afroje këtu, tjesht afroje pak. Epa, kja punë!
Nu, si i gata shkolla, jo. Atër flagë. Nuk kolë. Boft më e mira, për gjithë. Bashkë një shpër.